Kemi edhe një ftuar special, se historia s'mbaron me kaq. Edhe ajo vjen nga kepi të ndimeve, por ajo ka dal nga gjiri jonë. Dhe këtu rikthehet në proces Eriola Doçi! Ne, afro fakt, ne jemi krenar për çfarë bëre atje, për këtë rrugëtim tëndin të ri televiziv, ti na thuaj vetëm një fjalë, si u ndjeve? U ndjeva shumë mirë. Sa u tunduan nga ti? Unë tundova të tjerë, vetë nuk u tundova, për një tundimi nuk i kam shpëtuar. Cilit? Shtëpisë të procesit sportiv. Eriola Doçi! Mirë vjen. Dëgjo, se Kosta dhe t'ja japim dhe një mundësi se ka i gjithë fundit për të pyetur. T'lutem Kosta, se ti theko, Eriola, Eriola, ja. Si ka mundësi të fut Gjibrailin, kuran është Gabrieli, Angel i vdekjes. Si ka mundësi të fut Angel i vdekjes në krevatë dhe nuk u të ndove? Unë vdekje në thëras, se Angel i të vinë vetë. Dakot, ja. Jemi në proces dashëm i ngrofë motorët, ta një situatë është që ka pasur javët madhe sportive. Me të papritura të mëdha. Po më përpara do të dojë një prezentim i kutim, me të veliut. Lazer Way, quet. Kompanija që ke kërkuar prej kosh, jep fund njëre për gjithmonë problemit flokve. Unë të prezentoj zyrtarisht dhe me doktor Ani do kemi një takim do të qojë ndi. Jam kandidat pak, apo ja? Jetë tamam, më në dur dhe duhet të bësh të ndërhyrje, sepse do shkoj politika shqiptare nga këshu, këshu, në sajtë e Lazeruet ke med veliu. Kemi shumë për diskutuar në fakt pësaj përket gjithë sajave.